orët e tiranisë po marrin fund, ora e lirisë së re, e demokracisë vërtet, e Shqipërisë, si gjithë Europa po troket. Po troket dhe nuk ka forcë të ndalë, sepse forca më e pandalshme, më e pamposhme, është populli i bashkuar, jeni ju. Ndaj, ju shpres sot mirënjohjen më thellë që fjalët nuk e përkufizojnë dot për këtë pjesëmarrje gjigande të papar, të padëgjuar, edhe këto 4 muaj protestash të fuqishme. Shenje qartë e shumicës dërmuese të shqiptarëve që janë të vendosur për zgjedhje të lira e të ndeshme. Për Shqipërinë, si gjithë Europa, zëri i sovranit nuk mund të injorohet. Zëri i sovranit ka diktuar e do diktoj. E dua Shqipërinë, si gjithë Europa. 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 Është zëri i bashkuar i çdo shqiptarit të ndershëm, që lufton për familjet e vet, që lufton për prindrit e vet, që lufton për familjen e vet, për atdheun, për vlerat dhe dignitetin personal. Kjo i ka bashkuar shqiptarët në betejën më kombëtare, më qytetare, më europiane që ka lënë ndonjëherë vendi dhe Ballkani. Kjo është forca jonë, pjesëmarrja, bashkimi, qëndresa, vendosmëria është forca jonë dhe forca juaj është e pandalshme. Ramai! Është forca juaj që zgjoj vetdijen e fjetur e të strukur nga terrori, nga varfëria, nga propaganda kriminale e regjimit kriminalo-oligarkiko-autokratik të Tiranës. Është zëri juaj që këmboj nga Berlini, në Bruxelles, në Londër e në Washington, dhe që tregoj qartë se kur jo popullit shqiptar, popullit vlerave të lashtat e Europës, askush nuk do t'i mund t'i vej më qizven despotike, orientale, kriminale mbi qaf, askush e aq më pak kreu i bandës kriminale në pushtet. Ramai! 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 Forca jon, forca juaj, sa vjen e shtohet. Si që shtohen radhët e protestave tona, si që bëhet çdo orë e çdo ditë, më i madh bashkimi ynë, bashkimi i shumicës morale, politike dhe njerëzore që është sot kjo lëvizje për liri, për demokraci, për Shqipëri si gjithë Europa. Ndaj vëllezër dhe motra, sot Ramai! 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 Ulari është në qafën e Tiranisë. Ulari nuk do t'jetë më në qafën e shqiptarëve. Do të tërheqë me duart tona, me fuqinë e shpirtrave tonë, me vendosmërinë e mendive tona dhe të pasionit dhe dashurisë për fëmijët tanë dhe për këtë vend, derisa ta rrësojmë Tiraninë e t'i japim lindje lirisë së re, demokracisë europiane. Por vëllezër dhe motra, e sotmja është një mbrëmje e rëndësishme për betejën tonë.
Shqipërinë si gjithë Europa. E sot mja është një natë e rëndësishme në betejën tonë që vazhdon e do të vazhdoj deri largimin e Edi Ramës, deri një qeveri tranzitore dhe zgjedhje të lira të ndeshme. Unë e di zemrimin e zemrave që dhembin nga fëmijët e pa bukë, nga prindrit e pa punë dhe dignitet në përkëmbur, nga trauma dhe familjeve që janë prishur shtëpit pa ligj, nga qindra mirat shpunësuar në mënyrë kriminale. Unë e njoh dhe e di dhimbjen tuaj, e kam prekur dhe e prek çdo ditë. E di zemrimin tuaj të ligjshëm. Ndaj jam e do jem në krahun tuaj deri fitoren e kësaj betejë. Me shpirt, me zemër, por dhe me mendje. Dhe sa i përket kësaj të fundit, dua t'ju kërkoj sonte mirë kuptimin tuaj, që kjo natë e bekuar e lëvizjes tonë të mbes me mesazhin e qartë dhe të prerë se shumica jemi ne, se shumica jeni ju, se ne nuk do të hedhim asnjë hapës deri në realizimin e objektivit tonë. Ne duam vlera dhe standarde europiane, ne duam zgjedhjet standardeve europiane. Shqiptarët meritojnë e do të kenë qeveri europiane nga shqiptarët, të shqiptarëve e për shqiptarët. Planet o gurzezat provokatorëve të dhunës, që dhe sot duan të shpëjnë apo të ndalin trajektoren e pandashme të ngjarjeve që sapo kanë nisur e do të çojnë në rrëzimin e tiranisë krimit. Gazi që hodhën një qytetar krejtësisht paqësor dhe përpjekja për ta shndruar këtë natë në një natë dhune kundër protestuesve me qëllim për të hequr vëmendjen nga një bandë kriminale e kapur nga gjithë bota, duke dhunuar zgjedhjet e vitit 2017, kjo përpjekje sonte dështon me turp. Siç dështon me turp përpjekja për zgjedhje moniste kriminale pas anullimit nga presidenti të 30 qershonit. Tani, orët dhe ditët e ardhshme duhet na gjejnë më në këmbë se kur, më të fortë se kur, më të vendosur se asnjëherë më parë për ta çuar këtë betejë drejt fitores totale për çdo shqiptare e çdo shqiptar. Pisha e plagosur kriminale do bëj gjithçka për t'i ndalur grahmat e fundit të kufomës politike të organizatës kriminale të rilindjes dhe kreu të bandës kriminale Edi Rama. Por si asnjëherë më parë, tiktaku i zemrekut të lëvizjes popullore për liri e demokraci, po dëgjohet e do dëgjohet edhe më fort derisa gongu i lirisë e i demokracisë ta shtripë për dhe
tirani dhe krimit. Ju thej shqiptarve, gjën më të shtrenjtë të njeriu të lirë, të vjedhur nga kryeministri Abdylave, votën e lirë, pa cilën nuk ka demokraci, nuk ka dignitet, nuk ka mirëqenie, nuk ka zhvillim. Ndaj dua t'ju pyes e t'ju kërkoj, a jemi gati ta çojmë të betejë deri në fund? A jemi gati të bëjmë gjithçka për orën e bekuar të lirisë së re dhe demokracisë europiane? Po apo jo? Zonja dhe zotri, gjithçka që na ka bashkuar këtë betejë është vlera dhe njeriu nuk është asgjë nëse nuk është vlerat për cilat qëndron. Ju jeni fistikët e vlerave familjare, e vlerave qytetare, e vlerave shqiptare, e vlerave europiane. Ju jeni çlirimtarët e Shqipërisë nga krimi. Kjo armat liri e demokracie ka bërë këto 4 muaj të paimagjinueshme për tiranët, por atë që sot e ndjen dhe imagjinon çdo krijesë, çdo shpirt i lirë që ka frikë vetëm Zotin këtë tokë, që ku njerëzit bëhen bashkë për kauzën e drejtë, për vlerat e vërteta, nuk ka forcë që i ndalë, nuk ka forcë që i ndalë, nuk ka forcë që i mund. Ramai! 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 Ndërkohë që përshëndes nga zemra, vjetra, qindra, e lira socialist, vlezër e motra tona, që janë bashkuar në radhët e kësaj proteste dhe me zemër e mendje shumë të tjerë që duan çliриmin e partisë tyre nga krimi, i bëj një thirrje njerëzve me përgjegjësi politike në kupolën socialiste. Arrestoni krimin në kupolën tuaj, ndalni krimin në kupolën tuaj, merrni kontrollin politik të partisë, uluni në dialog për zgjidhje politike, pa e Ramën kryeministër, me hiqjeve tranzitore, ne të kalojmë para shqiptarëve, me zgjedhje të lira të ndeshme, ne të vendosim së bashku standardin europian të zgjedhjeve. Nuk është vonë për ta shpëtuar Partinë Socialiste nga krimi, por një gjë është e sigurt, forcë që ta ndalë bashkimin popullor për rrëzimin e organizatës kriminale të rilindjes nuk ka e nuk do të ketë. Të gjithë bashkë e kemi në dorën tonë. E kemi në dorën tonë tani që e kemi kuptuar se pengmarrësi dhe pengmarrja është bërë nga një grusht papëziturisht kriminal, njerëz pa vlera, por plot me vese. Njerëz që kishin mundësinë për të bërë gjithçka dhe s'bën asgjë për këtë popull, por bën gjithçka të zezë për të mbushur xhepat e tyre dhe për të mbajtur pushtetin e marrë me dhunë. E ka të qartë sot bota, e ka të qartë sot çdo shqiptar që ky grusht i vogël është në panik total dhe mijët e parë kanë filluar të largohen nga anija që po mbytet, anija e krimit, anija e organizatës kriminale të rilindjes. Asgjë nuk e ndal. Asgjë nuk e ndal betejën tonë. Ndaj vullneti ynë, vendosmëria jonë, zotimi ynë është të vazhdojmë betejën deri në fitore. Ramai! E duam Shqipërinë si gjithë Europa. E duam Shqipërinë si gjithë Europa. E duam Shqipërinë si gjithë Europa. Shmangni çdo provokim si kundër i bëjthirje banditëve
që dhunojnë kodet dhe ligjet e policisë dhe detyrojnë policët të ushtrojnë dhunë e të bëjnë arrestimet paligjshme, se as Partia Demokratike, as Lulzim Basha, as nuk harron, as nuk fal, emër për emër të mbani përgjegjësi për akte dhune kundër qytetarëve, kundër protestuesve paqësorë. Ora e fitores po ofron, ora e triumfit të vlerave po ofron, dhe kjo është merita e gjithë se cilit prej jush dhe këti bashkimi ti është zakonshëm vullnetesh. Zoti ju bekoft ju, Zoti e bekoft Shqipërinë, Zoti i bekoft shqiptarët kudo ku janë. Fitore! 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 Tutti Basha! Flamur barbashuar me një dëshirë, me një qëllim, të gjithat i duke u betuar, të lidhim besën për shpëtim, prej lufte